çfarë gjenie ka në bark. Po doktor popullorja, se unë i shëroj lup, shëroj dhan, shëroj çan, thirrë njerëzit. Domthonë nuk ka punë mjek i merr parë, unë s'jam marr asnjë cent, ka mundësi Po si shëron? E komun me natyrë ka. Me natyrë, unë pra me kum pas rastin ju tregova për mot. Unë nuk shuj telefon. Unë rrjete sociale gjithmonë gruaja mirë, kur me rrjete sociale s'mira. Mund ta quajmë doktor popullor? Po doktor popullorja. Jo është e vërtet, edhe njerëzit mund me fol. Njerëzit që ja kum shëru kasht në Shkodër, në Shqipni, në Kosovë, ka vende shumë në Kosovë, se unë i shëroj. Përmes telefonit, vi që të më tregom drejt çka ka. Përmes telefonit ka raste kur nuk mund me më cegu shka edhe ma ngjarjes, pa ato janë më të rralla. Përmes telefonit viç të mboma që ma foto ose viç të tregomi simptomat, unë i pështaj. Se këta kam nuk kam si kum lexu. Nuk kum lexu libër, po këta kam pi natyre. Unë ku e shoh të hec, jam gjendje me ditë edhe gjenin, çfarë gjenie ka në bark, kafsha. Këta ju kum thonë, janë njerëzit janë gjallë, po dojev, janë në viti, janë deçanë që ju kum tërgu që ka me ta bon. Pëse ke njoni inshallah ma bëm shtjerë lupa. Edhe i kum tërgu, kjo është jetë o rrëfim i drejt, unë që atë flas. Ata persona se shohin, se s'është e vërtet, lërështë kontaktojnë, thujnë është gënjeshtër. Që ta shë ja kum shërune. A ka ndonë ndonjë terapi që ke jep që ka dështu? Ja, nuk ndodhe, nuk ka shonë s'më ndodhe. Nuk ndodhe se unë e ka me t'lene. Unë e di këtë simptomat i di.